Të ndiqni. Ekzekutohen me 55 plumba në Durrës dy vëllezërit Besmir dhe Viktor Haxhia, 35 dhe 27 vjeç. Dyshohet se shkak i vrasjes ka qenë një borxh i viktimave. Sot ditën e hënë vëllezërit Haxhia kishin hapur një biznes të ri, një pikë këmbimi parash. Kol Murani, rapsodi njohur në zonën e Lezhës dhe Preng Simoni rreth 60 vjeç, gjithashtu janë ekzekutuar në fshatin Lajmi vjetër në Lezhë. Trupat e pajet u gjetën nga policia, ata humbën kontaktet me familjarët. Një 3 vjeçar ndodhet në gjendje të rëndë pasi ra prej dhunës së njeriu, të cilin gjykata sot e mbylli në Qeli. Babai biologjik zbulon për Report Televizion se e ka marrë pranë vetes djalin e madh pasi gruaja e dhunonte. Dita e parë hapjes si ka gjetur bosh dyqanet e tregtisë me pakicë, veçanërisht ato të veshjeve ku nuk kishin asnjë klient. Tregtarët thonë se do të ulin 50% çmimet për mandrat e mbetura stok, ndërsa nuk kanë marrë asnjë hap për ta përshtatur biznesin online gjatë pandemisë. 10 raste të reja me Covid janë shënuar në vendin tonë gjatë 24 orëve të fundit, 9 prej të cilave në Tiranë, 1 në Shkodër, ndërkohë asnjë vatër në Krujë. 12 persona u shëruan, duke quar numrin e atyre që fituan betejën me Covid-19 në 422. Ish ambasadori i Shqipërisë në Turqi, Gent Gazheli, është prezantuar ditën e sotme si drejtori i përgjithshëm i kompanisë shtetërore të naftës Salpetrol. Ai ka zëvendësuar në këtë post Eriola Mukën. Rajoni në një intervistë për Report Televizion u shpreh se në përfundim të pandemisë do të krijojë partinë e re. Ai tha se shqiptarët duan alternativa të reja, ndërsa shtoi se kreu i Partisë Demokratike Basha është dëzhurmë dhe nuk po luan asnjë rol. Shkrimtari dhe studiuesi Mojkom Zeqo për Report Televizion thotë se pandemia tregoi edhe një herë se kemi politikan dekorativ, opozita nuk tregoi solidaritet, ndërsa deputetët e mazhorancës sipas tij nuk dhanë asgjë. Rikthehet me detyrë pas 3 javësh në spital kryeministri britanik Boris Johnson, i cili mundi koronavirusin duke rrëfyer përvojën personale. Johnson tha se Covid është një armik i rrezikshëm që mund t'i kishte marrë edhe jetën, ndërsa distancimi social do të vijojë në Britaninë e Madhe. I shohim në mënyrë më të zgjeruar të gjitha materialet e përgatitura nga Departamenti i Informacionit, duke nisur me ngjarjen e rëndë që ka trondëtur ditën e sotme në lagjen Shënavlash në qytetin bregdetar të Durrësit, aty ku dy vëllezër janë ekzekutuar me 55 plumba në një pritje që rezultoi fatale për ta. Bëhet fjalë për Viktor dhe Besmir Haxhia, përkatësisht 27 dhe 35 vjeç, të cilët pra ishin duke udhëtuar me automatin e tyre tip Volkswagen. Çfarë po ndodh rreth 2-3 orë pas kësaj ngjarje në qytetin bregdetar të Durrësit dhe pikërisht në këtë ngjarje ku ka mbërritur dhe policia, gjithashtu dhe drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Ardi Veliu, do të lidhem me gazetarin Merin Maçi për të përcjellë detajet e asaj se çfarë ka mundur të zbulojë në këtë kohë, ndërsa automjeti është marrë pra me karotrec nga ana e forcave të policisë. Merin. Po besi, ashtu si që ju e përmendët, kur kanë kaluar disa orë në zonën ku është regjistruar e gjithë dinamika e ngjarjes që tronditi sot qytetin e Durrësit, ku mbetën të vrarë dy vëllezërit Besmir dhe Viktor Haxhia, përkatësisht 35 dhe 27 vjeç, në zonë është të kthyer normaliteti, pavarësisht se ka patrullat të policisë të cilët vijojnë dhe bëjnë monitorimin e zonës. Duhet thënë se e gjithë ngjarja dhe momenti kur janë ekzekutuar dy vëllezërit Haxhia, përkatësisht 35 dhe 27 vjeç, është pikërisht ky vendi këtu, siç duket edhe nga pamjet, ku kanë mbetur edhe ciflat e xhamit të automatit në të cilin ato udhëtonin dhe ku fatkeqësisht mbeten dhe të vrarë. Bëhet fjalë për automatin tip Golf, i cili në momentin që dy vëllezërit Besmir dhe Viktor Haxhia sapo kishin lënë punën e tyre, një servis automatesh pikërisht në zonën e Shënavlashit, i cili njihet edhe për tregun e shitblerjes së automateve, janë zënë në prit nga dy persona, të paktën nga dyshimet e policisë bëhet fjalë për dy persona të cilët kanë zbrazur dy karikatore Kalashnikovit duke i lënë të vdekur në vend dhe duke u siguruar që ekzekutimi i tyre të shkonte deri në fund. Nga plumat e gjetur në vendin e ngjarjes nga ekspertët e kriminalistikës, bëhet fjalë për 55 gëzhoja të gjetur në vend ngjarje, të cilët i morën jetën dy vëllezër
vëllezërve Besmir dhe Viktor Haxhia, përkatësisht 35 dhe 27 vjeç. Nga plumbat e qelluar dhe të dalë nga Kalashnikovët dhe e dy ekzekutorëve, të paktën ashtu siç dyshohet deri në këtë moment nga ana e policisë, se nuk kanë mbetur pa kapur edhe disa automjete të cilat kanë qenë këtu në zonën e Tregut, ku në ditë të zakonshme vijojnë normalisht tregtimi nga ana e tregtarëve këtu në zonën e Shënavlashit. E gjithë skena është fiksuar edhe nga kamerat e sigurisë, për këtë arsye nga ana e policisë është bërë mundur edhe sekuestrimi të gjithë pamjeve filmike, dhe në momentin që policia ka qenë e pranishme këtu, kanë qenë disa prej administratorëve të bizneseve apo pikat të cilat ushtrojnë tregtin e automjeteve, të cilët pavarësisht se nuk kanë rinisur biznesin e tyre për shkak të situatës së COVID-19, kanë ardhur në ndihmë të policisë për t'i vënë në dispozicion pamjet filmike të siguruara nga kamerat e sigurisë. Po besi. Ka informacione nëse plumbat kanë kapur automjete të tjera të cilat kanë qenë të parkuar ose që mund të ketë ndodhur në zonë, pra sepse 55 plumba, pra është një sasi e madhe e cila mund të kishte rrezikuar edhe persona të tjera, po automjete të tjera të cilat mund të kenë qenë afër automjete të shënjestrës. Po besi, ashtu siç e përmenda dhe pak më parë, unë jam tashmë në vendin ku mbetën të vrarë dy vëllezërit Besmir dhe Viktor Haxhia, dhe pikërisht është automjetet të cilat ndodheshin në krah makinës apo automjetet ku mbetën të vrarë dy vëllezërit, të cilat ka marrë edhe plumba nga Kalashnikov, i cili ka marrë jetën dy vëllezërve. Bëhet fjalë për automjetet të cilat këtu tregtohen nga tregtarët e ndryshëm, pasi edhe zona ashtu siç përmenda njihet si një zonë ku ushtrohen aktivitet edhe tregu i shitblerjes së automjeteve. Për të ndalur tek ajo çfarë nisa të thoja sa i takon edhe dinamikës, është bërë mundur edhe sekuestrimi, por edhe mbledhja e të gjitha provave nga vendi i ngjarjes për të bërë të mundur zbardhjen apo dërgimin në informacionet e para sa i takon vendit apo mënyrës se si u larguan autorët. Ajo që duhet të theksohet është se pas breshërisë së shumtë të Kalashnikovit, të cilët kanë lëshuar dhe kanë lënë në vendin e ngjarjes 55 gëzhoja, kanë qenë banorët e zonës ato të cilët kanë lajmëruar policinë sa i takon ngjarjes së rënd, për të mësuar më pas atentatin mafios që u ngrit dy vëllezërve Besmir dhe Viktor Haxhia, të cilët të mbetën të vrarë rreth orës 16:40. Por do doja të ndalesha sa i takon hetimeve paraprake të cilat mendohet se kanë sjellë këtë atentat mafios ku mbetën të vrarë dy vëllezërit Haxhia. Këta dy vëllezër me origjinë nga Puka, të ardhur prej vitesh në qytetin e Durrësit dhe banues në zonën e Spitallës, janë emra jo pak të njohur për qytetin e Durrësit. Për qytetin e Durrësit, krahas biznesit të tyre të tregtisë automjeteve, kanë dhe një pik exchange të cilat ushtrojnë aktivitetin e tyre në qytetin e Durrësit. Si dhe vëllai i tij, një prej vëllezërve, pra Viktori, 27 vjeç, zotronte dhe licencën e juristit. Duhet të thënë se hetimet e para bëhet fjalë për hesape borxhes apo tregti makinash që mund të kenë sjell edhe këtë prit të organizuar dhe këtë atentat mafios që i mori jetën dy vëllezërve Besmir dhe Viktor Haxhia. Duhet thënë që nga ana e policisë pas ngjarjes, pasi kanë kaluar orë të tëra, që në momentet e para janë ngritur edhe grupe të shumta kontrollit, të cilët kanë bërë të mundur kryen e zonës për të rënë në gjurmët e autorëve. Kontrolle këto të cilat janë shtrirë edhe në qytetin e Krujës, Fushkrujës, por edhe në qytetin e Laçit. Për më tepër, ju ftoj të ndjekim edhe kronikën e përgatitur. Rreth orës 17 u ekzekutuan dy vëllezërit Besmir dhe Viktor Haxhia, 35 dhe 27 vjeç, te tregu i makinave në Shënavlash, në zonën e Nishtullës në Durrës. Dy viktimat ranë prej një atentati të stilit mafios, teksa makina e tyre është gjuajtur me breshëri plumbash, duke lënë të vdekur në vend të dy vëllezërit. Report Televizion ka zbardhur dinamikën e vrasjes së dy fisht. Makina tip Golf me targa AA 7166ZZ, me të cilën po lëviznin dy vëllezërit, është ndjekur nga autorët e atentatit, të cilët më pas i kanë ekzekutuar. Burime për Report Televizion bëjnë me dije se gjithçka lidhet me një borxh, pasi dy vëllezërit kishin për të marrë disa para pas ditën e së hënës. Konflikti mes tyre dhe palës tjetër ka agravuar, duke sjellë edhe ekzekutimin e tyre ditën e sotme. Ndërkohë, automjeti i viktimave, por edhe i dy autorëve, ka kaluar në dy postobllogje në Durrës, por nuk janë ndaluar për kontrolle anti-Covid.
Në vendin e ngjarjes ka shkuar drejtori i policisë së shtetit Ardi Veliu, si dhe drejtuesja e prokurorisë së Durrësit Anita Jella. Ndërkohë në të gjithë zonën po ushtrohen kontrolle nga forcat Renea. Kontrolle nga policia po ushtrohen edhe në Fushë Kruj, në Kruj, si dhe në Laç. Report Televizion sjell dhe pamjet e momenteve kur ekspertët e kriminalistikës në Durrës mbledhin provat në vendin e ngjarjes. Siç shihet edhe nga pamjet, autorët janë qelluar në pjesën e përparme të automjetit. Mësohet se vëllezërit Axhiaj kishin në pronësi edhe një pikë të këmbimit valutor. Të parët që kanë dhënë alarmin kanë qenë banorët e zonës, të cilët pasi kanë dëgjuar të shtënat, kanë lajmëruar menjëherë policinë. Pas identifikimit është bërë edhe largimi i trupave drejt morgut. Policia ka shoqëruar deri në këtë moment rreth 30 persona. Një pjesë e bizneseve kanë qenë të mbyllura, por pritet që policia në ditët në vazhdim të kontrollojë të gjitha kamerat e sigurisë të kësaj zone. Në të njëjtin vend që u ekzekutuan 2 vëllezërit sot, 2 muaj më parë u vranë edhe 2 persona të tjerë. Në datën 2 mars në laqen 14 të një shtullës në qytetin bregdetar u vranë Dorian Shkoza, 35 vjeç, ish i dënuar me 8 vjet burg për drogë, dhe Angelo Avdia. 35 vjeçari Dorian Shkoza kishte në pronësi edhe një pikë servisi makinash në zonën ku ndodhi ngjarja. Ndërkohë para disa ditësh në datën 9 prill në këtë aks rrugor që të lidh me tregun e makinave ku ndodhi ekzekutimi i 2 vëllezërve, ka ndodhur edhe një aksident ku janë përplasur 5 automjete. Të plagosurit u dërguan në spitalin e traumës në Tiranë dhe njëri prej tyre u konfirmua me COVID-19, gjë që çoi në karantinë mjekët që u morën me trajtimin e tij, por që më pas rezultua negativ pas bërjes së testit. Rruga ku ndodhi aksidenti është 400 metra larg nga vendi ku u ekzekutuan 2 vëllezërit. Por nuk është kjo e vetë një ngjarje e rëndë ndodhur ditën e sotme, se edhe në fshatin Lajmi vjetër në Lezhë, në një njësi të thellë administrative, një ekzekutimi 2 personave ka tronditur zonën. Bëhet fjalë pikërisht për Kol Muranin, një rapsot të njohur në zonë, ndërsa edhe për Preng Simonin, foton e cilit gazetari ynë në Lezhë Elvis Hila e ka siguruar ekskluzivisht, të cilët kanë mbetur të vrarë pra pas e kishin shkuar për të vizituar fshatin e lindjes nga një fshat tjetër ku ata jetonin kohët e fundit. Në komunikim të drejtë për drejt për një përmbledhje të detajeve kam Elvis Hilën. Elvis, Mirëmbrëma Besi, trupat e viktimave janë pikasur nga djali i njërit prej tyre rreth orës 16 ditës së sotme, i cili ka njoftuar me pas dhe policinë. Ata rezultojnë të jenë ekzekutuar me armë zjarri dhe ekzekutimi i tyre mund të ketë ndodhur rreth orëve të mesditës, teksa kishin shkuar në fshatin e thellë malor, në fshatin Lajmi vjetër për të parë nga afër banesat e tyre të lindjes, pra banesat e vjetra ku dhe kishin lindur. Ata kishin udhëtuar me motor drejt këtij fshati dhe sapo kanë zbritur nga mjeti janë ekzekutuar me armë zjarri nga persona ende të pa identifikuar. Bëhet fjalë për shtetasit Kol Murani dhe Preng Simoni, që të dy banues në një fshat në periferi të qytetit të Lezhës dhe ishin fqin me njëri tjetrin. Rrethanat e ngjarjes mbeten ende të paqarta, pavarësisht se policia po kryen hetime në drejtimin e prokurorisë së Lezhës, por që ende nuk është rënë në gjurmët e autorëve të kësaj ngjarje apo autorit të kësaj ngjarje, duke ju referuar dhe faktit se vendi ku është kryer ekzekutimi është një zonë e thellë malore dhe nuk ka banesa dhe banor aty pranë. Pra dhe autori apo autorët kanë shfrytëzuar pikërisht këtë zonë për të kryer këtë ekzekutim dhe por ajo çfarë duhet theksuar është edhe fakti se ende nuk dihet. Ishim me këto detaje të Elvis Hilës, pra i cili është duke ne përcjell drejt për së drejti nga Lezhë dhe që në fakt në mënyrë të përmbledhur ka treguar edhe të gjithë dinamikën e ngjarjes, të cilën ne do e ndjekim në këtë momente edhe në një kronik të përmbledhur që tregon të gjithë momentin që kur ata kanë humbur kontaktet me familjarët e tyre dhe si më pas njëri djali njëri prej viktimave i gjeti ata fatkeqësisht të pajetë. 2 persona janë ekzekutuar këtë të hënë me armë zjarri në fshatin Lajmi vjetër, një zonë kodrinore e thellë e Lezhës. Viktimat janë Kol Murani, rapsod i njohur në zonë, dhe Preng Simoni, të dy 60 vjeç, të cilët sipas policisë kanë gjurmë të goditjes me armë zjarri në trupin e tyre. Kol Murani kishte miqësi me viktimën tjetër dhe kishin udhëtuar së bashku drejt zonës së thellë për të parë shtëpitë e vjetra. Report Televizion mëson se 2 viktimat kishin udhëtuar mesditën e sotme drejt shtëpive të tyre të vjetra në zonën e thellë të Lajmit të vjetër, por humben kontaktet me familjarët. 2 trupat e pajetë janë gjetur nga djali i njërit prej viktimave, i cili ka dalë t'i kërkojë pasi asnjëri nuk po përgjigjej në telefon.
Në zonën ku janë gjetur viktimat nuk ka asnjë banor, ndërsa janë gjetur gjithashtu një sasi e madhe gëzhojash. Mbetet ende mister se kush është autori dhe motivet, por sipas policisë, dyshohet se një person i tretë ka qenë autor që ka kryer ekzekutimin. Nuk dihet ende nëse njëri prej tyre ka qenë objektivi apo të dy, por për shkak të mungesës së banorëve të zonës, zbardhja e ngjarjes do të jetë edhe më e vështirë. Në videon e siguruar nga Report Televizion, tregohet qartë se rruga në fakt është një shteg i hapur nga vetë banorët për të lidhur me qytetin e Lezhës. Rapsodi Kol Murani, i cili humbi jetën sot, i ka kënduar edhe Italisë duke e falendëruar për mikpritjen dhe bujarinë e treguar gjatë eksodit të shqiptarëve, ndërsa në hyrje të këngës ka vendosur një përshëndetje të politikanit italian Matteo Salvini, i cili përshëndet shqiptarët. Ai ishte mjaft i njohur në zonë me këngët e tij të shumta, si dhe ka marrë pjesë në festivalet të rajonit të Veriut. Në foto, ai ka dalë edhe me ish-deputetin Eduard Ndocaj. Dy personat e ekzekutuar nuk kanë asnjë precedent penal apo konflikte sipas policisë së Lezhës dhe të dy jetonin në një tjetër fshat. Mbetet ende i paqartë se cili mund të ketë qenë objektivi i këtij atentati. Policia ka nisur hetimet për zbardhjen e plotë të dinamikës së ngjarjes. Janë shoqëruar disa persona që mund të kenë dieni në lidhje me ngjarjen, ndërsa grupi hetimor ndodhet në vend ngjarje dhe po vijnë punën për të përcaktuar shkakun dhe rrethanat e saj. Nuk janë këto dy ngjarjet e vetme që ka prodhuar kronika gjatë kësaj dite, sepse janë zbuluar detaje të reja në lidhje me një ngjarje tjetër të rëndë të ndodhur në datën 24 prill, ku njeriu Alfred Kazanxhi ka rrahur djalin 3 vjeçar të gruas, i cili aktualisht ndodhet në gjendje të rëndë në spital, ndërsa babai biologjik i 3 vjeçarit tregoi për Report Televizion se tashmë çështjen e ka lënë në dorë drejtësisë dhe kërkon të marrë kujdestarinë e fëmijës. Ish çifti i bashkëshortëve kanë edhe një fëmijë tjetër 5 vjeç që jeton me të atin në Fier. Një histori makabre është ajo që ka ndodhur në Kamës më 24 prill, ku një 35 vjeçar akuzohet të ketë keq trajtuar duke bërë të përfundojë në spital me fraktura të rënda djalin 3 vjeçar të bashkëtueses, me të cilën ishte njohur prej një viti. Alfred Kazanxhi këtë të hënë u la në mas arresti me burg nga gjykata e Tiranës dhe rrezikon nga 10 deri në 20 vjet burg nëse akuzat ndaj tij do të faktohen. Report Televizion disponon ekskluzivisht dëshmitë dhënë nga Kazanxhi dhe nëna e djalit 3 vjeçar, i cili aktualisht ndodhet në spitalin pediatrik në QSUT në gjendje të rëndë me politraum dhe fraktura të brinjve, ndërsa gjykata ka lejuar nënën që t'i qëndrojë pranë. Vogëlushi është dërguar më 24 prill në orën 12 në spitalin e traumës nga nëna dhe bashkëtuesi i saj, ndërsa sipas mjekëve gjendja ishte shumë e rëndë, me shenja dhune dhe fraktura në gjithë trupin. Mëteje e kanë dërguar për trajtim të specializuar tek pediatria në QSUT, ku ndodhet i shtruar. Sipas mjekëve, fëmia është me aparate të vendosura për monitorimin e oksigjenit dhe frekuencës kardiake. Nga dëshmia e mjekës që është kujdesur e para për të voglin, 3 vjeçari është shprehur, më rrahu mami dhe babi, ankohej për dhimbje, kërkonte maman e tij dhe qante vazhdimisht, është shprehur mjekja. Gruaja A Hoxha ndodhej tek fqinjët, ku prej disa muajsh punonte në familjen e tyre për pastrim të shtëpisë dhe për të kujdesur për vajzën e tyre invalide. Prej 2 muajsh, nëna dhe bashkëtuesi Alfred Kazanxhi jetonin me qiran në një apartament në Lajme Bulevardi Blu në Kamës, ndërsa më herët kishin jetuar në zonën e Alidemit në Tiranë. Rreth orës 11 kam dalë nga shtëpia dhe kam shkuar të marr bukë dhe qumësh tek furra në Institutin Bujqësor dhe e lash fëmijën me bashkëtuesin. Ndërkohë që po bëja pazarin, më ka marrë në telefon Alfredi, ku më tha se djali kishte rënë nga divani dhe nuk merrte dhe nuk jepte, dhe menjëherë kam shkuar në banesë dhe sa hyra pash në mes të dhomës, ishin 2 bidona me ujë dhe dera ishte tërhequr por jo e mbyllur me çelës. Menjëherë zbrita poshtë dhe pash se para pallatit kishte një grumbull njerëzish dhe njëra nga komshiet më tha se e kisha djalin aty dhe po e mbante Alfredi në krah. E mora menjëherë, ai vetëm rënkonte. Ka ardhur ambulanca që e ka njoftuar Alfredi dhe bashkë me djalin shkova në spital. Djali kishte hemoragji dhe mpikësje gjaku në kokë. Kur e pyeta Alfredin çfarë kishte ndodhur, më tha se kishte qenë në banjo dhe kur doli kishte parë se djali ishte shtrirë në dysheme dhe pa ndjenja, ku i kishte hequr bluzën dhe i kishte hedhur ujë në trup, pasi ai nuk reagonte, ka deklaruar nëna para oficerëve të policisë gjyqësore. Por ky nuk është rasti i parë kur djali ka qenë rënd, e ku sërish në banesë ka qenë vetëm bashkëtuesi. A Hoxha tregon episodin, por mohon që Alfred Kazanxhi të ketë dhunuar të voglin. Djali 10 ditë më parë është rrëzuar nga divani duke vrarë kokën dhe e kam çuar në ambulancën e Kamzës, ku mjeku e ka vizituar duke thënë se nuk ka problem serioz. Alfredi nuk e ka dhunuar ndonjëherë djalin, është dëshmia që gruaja ka dhënë. Ndërkohë policia ka marrë në pyetje dhe familjen ku gruaja punonte duke dhënë më shumë detaje nga ky episod, ku sërish ajo ndodhej duke punuar tek ta. Fillimisht kur punonte e merrte edhe djalin me vete, por kur Alfredi ishte kthyer nga Italia e linte në banesë me të. Rreth datës 8 ose 9 prill, gjatë kohës që qëndronte në banesë,
Alfredi i kishte thënë se djali ishte pa qejf dhe nuk e dinte çfarë kishte. I kishte dërguar foto të djalit, i enjtur dhe i nxirr në pjesën e syve. Tregojnë fqinjet ku ajo punonte, por çfarë ka deklaruar në polici vetë 35 vjeçari, i cili u arrestua një ditë pas ngjarjes më 25 prill nga efektivët e komisariatit nr. 5 dhe që sipas autoriteteve rezulton të jetë i dënuar jashtë shtetit. Kur shkova në banjo, djali ishte i ulur në divan duke parë televizor dhe kur dola e pash të shtrirë në tapet, i fola dhe nuk reagonte, i hoqa rrobat, e fërkova me ujë dhe thira të ëmën dhe më pas ambulancën. E mora në krah dhe zbrita poshtë për ta dërguar në spital. Ka dëshmuar 35 vjeçari, i cili këtë të hënë në gjykat, ka deklaruar se rezultoni martuar me letra me një grua tjetër. Babai biologjik i 3 vjeçarit është paraqitur në ambientet e spitalit pediatrik në Qësutë për t'u interesuar për gjendjen e voglushit. Ai tregoi për Report Televizion se me ish gruan ka dhe një fëmijë tjetër, 5 vjeçar, por që pavarësisht vendimit të gjykatës për kujdestarin, nuk ka pranuar që të qëndrojë me të ëmën, duke u bashkuar me të atin në Fier. Sipas tij, bashkëshorti është një person problematik dhe tashmë ai kërkon kujdestarinë e fëmijës 3 vjeçar. Aktualisht i vogli ndodhet në reanimacion në gjendje më të stabilizuar, por nuk ka përmirësim të dukshëm. Mjekët janë shprehur se ditët në vijim janë vendimtare. Flasim për të tjera informacione, gjatë 24 orëve të fundit janë shënuar edhe 10 raste të reja me COVID-19 në Shqipëri, nga të cilat 9 në Tiranë, 1 në Shkodër, ndërsa në Krujë, që ka qenë vatra më e nxehtë ditëve të fundit, fatmirësisht nuk ka patur asnjë rast të ri. Janë shëruar deri në këtë moment 422 persona, ndërsa në total 12 ishin gjatë 24 orëve të fundit. Gjatë 24 orëve të fundit në vendin tonë u testuan 212 persona të dyshuar me COVID-19, nga të cilët 10 janë konfirmuar pozitiv. Mes 10 të prekurve 9 janë në Tiranë dhe 1 rast i ri në Shkodër. Fatmirësisht nuk kemi raste të reja në vatrën e nxehtë të Krujës, nga Fasonerit dhe në Burgun 313 në Tiranë, ku në ditët e fundit ka pasur disa raste. Sot u shënuan 4 raste më pak se dje, që ishin 14. Gjatë 24 orëve të fundit 12 pacientë të tjerë janë shtuar listës së të shëruarve, duke çuar totalin e të shëruarve nga COVID-19 në 422, ose 57.3% e totalit të prekurve. Përqindja e të shëruarve është më e lartë se të infektuarve aktiv. Kjo tendencë tashmë vazhdon të jetë e qëndrueshme prej disa ditësh. Në 2 spitalet Covid aktualisht po marrin shërbim 34 pacientë. Sot ju informojmë se në shërbimin infektiv janë të shtruar 29 pacientë, 7 për të cilëve janë në terapi intensive, ku një pacient është i intubuar. Në spitalin Covid-2 Shef Qendroqi janë 5 pacientë të shtruar, për të cilëve vetëm 2 janë në terapi intensive dhe një pacient është i intubuar. Një i burgosur i prekur me COVID-19 është dërguar me ambulancë në spitalin infektiv në Qësutë. Burime për Report TV bëjnë me dije se i burgosuri është transportuar nga spitali i Burgut drejt infektivit për të bërë një skaner dhe më pas është dërguar sërish në spitalin e Burgut. Rasti vetëm pozitiv që është shënuar sot në Shkodër lidhet me një grua banuese në Lajgen Kiras. Dyshohet se mund të jetë infektuar nga rastet e mëparshme, megjithatë vijon hetimi epidemiologjik. Një lajm i mirë na vjen nga Kruja, një nga vatrat më të rrezikshme të 2 javëve të fundit. Një 70 vjeçari ka dalë të fitojë betejën me COVID-19 pas 4 javësh në terapi intensive. Ai ka lënë ditën e sotme spitalin duke u kthyer në shtëpi më i fortë se kurrë. Lajmin e ka dhënë Ministri e Shëndetësisë Ogerta Manasiliu, e cila mes të tjerave thekson se deri më tani 30 pacientë që kanë qenë në terapi intensive janë shëruar. Zëvendës Ministria e Shëndetësisë Mira Rakacolli theksoi se është domosdoshme që të vazhdojë distancimin fizik dhe nëse mbas 2 javë do të kemi rritje të rasteve me Covid, rrezikon që të kthehemi mbrapa. Distancimi fizik është i domosdoshëm të vazhdojë që të ruhet. Hapja e masave, vlerësimi se sa efikase kanë qenë masat e distancimit fizik, do të duket mbas 2 javësh. Mbas 2 javësh, nëse nga mos respektimi i masave distancimit fizik do të kemi rritje rastesh, ka mundësi që të kthehemi edhe mbrapa. E pyetur nga Report TV për përfundimin e afatit për spitalin e ri karantinë autostrad, Rakacolli tha se në bazë të skanereve është parashikuar që me mbushjen e kapaciteteve në spitalin Covid-1 dhe 2, atëherë do të vijë në funksion spitalet Covid-3 dhe 4. Dita e parë e hapjes pas disa javësh karantini ka gjetur bosh dyqanet e tregtisë me pakicë, veçanërisht ato të veshjeve ku nuk kishin asnjë klient. Tregtarët thonë se do të ulin 50% çmimet për mandrat e mbetura stok, ndërsa nuk kanë marrë asnjë hap për ta përshtatur biznesin në formën online gjatë pandemisë. Sot kanë vijuar aktivitetin e tyre bloku i dytë i bizneseve që do të lejohet të ushtrojnë punën e tyre. Janë rreth 27.000 të punësuar që tashmë janë rikthyer vendit të tyre të punës.
Ndërkohë, bizneset që janë hapur janë kryesisht ato të shitjeve me pakicë. Ndërkohë, nga kontakte që kemi patur me tregtarët, ata shprehen se problem mbetet mungesa e klientëve. Gjatë një vëzhgimi të kryer nga Report TV në për bizneset e pakicës, vihet re lëvizje minimale e klientëve në për dyqane, pavarësisht qarkullimit në rrugë që ishte tepër i lartë. Mbyllja e aktiviteteve ekonomike në vend si një mas për të parandaluar përhapjen e Covid-19 ka vënë në vështirësi financiare shumë biznese. Shumë nga tregtarët shprehen se humbjet janë të mëdha dhe se tashmë, përveç se nuk kanë klient, duhet të ulin edhe çmimet për shkak të stokut. Edhe ne jemi prekur nga këtë situatë, por shpresojmë se do dalim të fituar. Rëndësi ka jeta, ajo është primarja, pastaj ana ekonomike është e dyta. Dyqani sot është hapur, inshallah do jetë një fillim i mbar, por siç e shikon s'ka hyrë asnjëri në dyqan. Nuk arriti që të mbyllej sezoni, sepse kemi shumë çizme të ngelura, por kjo është e fat për gjithë, jo vetëm për mua. Keni menduar ndonjë plan se si do të procedoni? Absolutisht jo, thjesht do ta mbyll do ta lej për vitin tjetër. Kam pak hapje për sezonin, për të filluar sezonin e pranverës-verës. Kaq. Sipas vetë pronarëve të bizneseve, ata duhet të përshtaten me situatën dhe të reduktojnë çmimet deri në 50% që të heqin stokun. Por nga ana tjetër, mbyllja e kufinjve po ndikon negativisht edhe tek porositë që ata bëjnë me jashtë. Keni përdorur pjesën e online-it, ti të shisni online? Kemi përdorur pak, por nuk është se ka funksionuar shumë mirë. Meqenëse ishte një situatë pandemie dhe një situatë krize, pak e vështirë që njerëzit të blejnë gjëra produkte mode, të blejnë gjëra për të kuruar në shtëpi. Periudha e pranverës ku i gjithë malli i bler ishte stok i pranverës, e atij sezoni, ndërkohë që tani në maj duhet të jetë komplet një mall i ri, një mall i cili përfshin gamën e verës, të gjitha aksesorët e verës. Dhe patjetër gjitha i mall është stok dhe ndërkohë është mungesa e mallit të verës. Keni mungesë mallit të verës pasi nuk gjeneroni të ardhura që porosisni apo? Përveç gjenerimit të ardhur, patjetër sepse ai mall që është stok është një para e munguar, por nga ana tjetër edhe furnitorët të cilët janë jashtë territorit të Shqipërisë janë të mbyllur dhe janë të kufizuar. Besoj që uljet do të jenë të mëdha. Nëse duam të heqim stokun, uljet do të jenë të mëdha, 30 deri në 50%. Situata bëhet më e vështirë kur biznesi sapo është hapur dhe mbyllja me vendim qeverie e dëmton më tepër. Biznesi jonë është edhe një biznes i ri që sapo ishte hapur edhe në krahasim me një biznes që normalisht është i konsoliduar, humbja për ne ishte, dëmtimi për ne ishte i dyfisht. Por sa e kanë shfrytëzuar tregtarët teknologjinë, të pyeturit nga Report TV thonë se kalimi i biznesit online nuk dha rezultate pozitive. Keni bërë porosi për sezonin e verës tani? Ne kemi bërë, por edhe atje ku është bërë porosia nuk besoja, po a do vonoj se edhe atje janë në këtë gjendjen që jemi ne. Nga cili vende keni bërë porosi? Nga Stambolli, nga Italia, varet, por edhe ato janë në atë gjendje, nuk e besoj. Në ditët që ishte të mbyllura, e kaluat biznesin tuaj online të paktën për të mos i pasur humbjet zero? Fare. Ne kthym online, por nuk pati shitje. Nuk fare? S'pati interes ose duheshin çmimet minimum fare që nuk smerja as vlerën e parë. Ditën e sotme kanë vijuar aktivitetin e tyre ekonomik dyqanet e pakicës së veshjeve, dyqanet që tregtojnë mobilje, dyqanet e luleve si dhe shërbimi taksi. Deputeti i parë dhe i vetëm deri në këtë momente në Shqipëri që është prekur nga koronavirusi, Adriatik Alimandi, ka fituar betejën me Covid-19. Ai ka postuar një foto me mjekët duke i falenderuar ata dhe duke treguar që është mirë me shëndet. Deputeti Adriatik Alimandi njofton se ka dalë nga reanimacioni dhe ndodhet në gjendje të mirë shëndetësore te sanatoriumi. Nëpërmjet një statusi në rrjetet sociale, nuk harron të falenderojë veçanërisht mjekët për ndihmën që i kanë dhënë gjatë kësaj periudhe të vështirë për të. Të dashur miq, sot dola nga reanimacioni dhe kam kaluar në pavion në një gjendje shëndetësore më të mirë, kjo sipas këshillave të mjekëve. Një falenderim dhe mirënjohje për shefin e reanimacionit të sanatoriumit Shefqet Ndroçi, doktoresh Alma Çani. Doktoresh Alma me përkushtim dhe profesionalizëm i shërbente të gjithë pacientëve në reanimacion, por mbi të gjitha, shumë njerëzore, e cila mbante kontakte me vajzat e mia dhe familjen time duke i sqaruar për gjendjen time shëndetësore. Mirënjohje pafund Alma. Deputeti ka postuar foto me stafin mjekësor, bashkë ngjitur njoftimit për situatën e mirë shëndetësore që kishte tani. Deputeti Alimandi në datë 21 prill
fitoi luftën me Covid-19, duke u larguar nga infektivi, por jo në shtëpi, pasi u shtrua sërish këtë herë te senatoriumi për shkak se kishte ftoje të lehtë në mushkëri. Flasim për informacionet nga politika. Deputeti i Parlamentit Lajmi dal nga lista e Lëvizjes Socialiste për Integrim në vitin 2017, i cili pranoi mandatin e deputetit, ka deklaruar se është gati që menjëherë pas pandemisë të krijojë një parti të re. Gjatë një interviste për Report Televizion, ai ka deklaruar se Lulzim Basha është thjesht një dëzhur në gjithë këtë situatë dhe deputetët e majorancës nuk kanë dhënë asgjë. Deputeti Lajmi në një intervistë për Report TV paralajmëroi se në momentin që do të rihapet qarkullimi dhe lëvizja nga njëri qytet në tjetrin, do të zbresë në bazë për të dëgjuar qytetarët për të grupuar shqetësimet e tyre në krijimin e një partie të re politike. Takon qytetarëve që të bëjnë presion qeverisë dhe gjithë klasës së vjetruar politike për të hapur rrugën për energji të reja në politikbërjen shqiptare. Unë besoj që është roli ynë në këto momente pak prej nesh që t'i japim shpresë këtij segmenti të popullsisë shqiptare gjatë zgjedhjeve të ardhshme. Se çfarë forme do marrë kjo, këtë nuk e di, nuk jam në gjendje ta them ende. Po përse e kritikoi rolin e presidentit në dialogun për ndryshimet e kodit penal dhe si e shikon marrëdhënien e re mes kreut të shtetit dhe qeverisë? Unë nuk jam marrë me Ilir Metën, thjesht unë evidentova një fakt që më bëri përshtypje se si presidenti i Republikës dërgon një letër në momente debati tepër të nxehtë në parlament për një ndryshim tepër kontroversial të kodit penal. Kodi penal vërtet ka mangësira në fushën e epidemive, por nuk është momenti i krizës për të ndruar kodin penal, për ta menduar kodin penal përmes një procedure të përshpejtuar. Lul Basha është një dezhur në këto momente në krye të një partie e cila braktisi karriget e parlamentit. Gjoni shpjegoi dhe arsyen se pse ishte kundër zgjatjes së gjendjes së fatkeqësisë natyrore. Unë kam qenë kundër shtyries së gjendjes së fatkeqësisë natyrore, sepse nuk shoh arsye për të pasur një gjendje të jashtëzakonshme në Shqipëri në këto momente kaq të vështira psikologjike dhe financiare për qytetarët e Shqipërisë. Për Lulzim Bashën, Lajmi ka një sfidë. Lul Basha, po ja mbajti, le të bjeri dakord të hapim listat elektorale, të shkojmë në zgjedhje me një kotëri elektoral vitin që vjen, dhe hajde garojmë hapur para shqiptarëve duke garantuar votën e tyre dhe shohim se sa merr PD-ja, sa merr PS-ja, apo LSI-ja, apo ndonjë forcë re politike që mund të krijohet nesër. Deputeti u shpreh bindur se nuk do t'i bashkohet qëndrimit të opozitës jashtëparlamentare në rast se do të vendosë për të realizuar protesta në vazhdim. Ish ambasadori shqiptar në Turqi, Gent Gazheli, është prezantuar ditën e sotme si drejtori i përgjithshëm i kompanisë shtetërore të naftës Alpetrol, duke zëvendësuar në këtë post Eriola Mukën. Ai ka mbajtur detyrën e ambasadorit, ndërsa më parë atë të kreut të drejtorisë së parandalimit të pastrimit të parave, strukturë kjo e Ministrisë së Financave dhe Ekonomisë. Kohët e fundit në ndërmarrjen shtetërore të naftës janë ndryshuar 3 drejtorë të përgjithshëm, pas largimit të Kastriot Bejta u emëruar nga ministria Balluku Dritan Spahiu, por ky i fundit u zëvendësua nga Eriola Muka, paraardhësja e Gazhelit. Ndërkaq vijojnë në riadhesime, 82 shqiptarë janë riadhesuar gjatë ditës së sotme nga Vjena në Tiranë përmes një fluturimi direkt. Për Report Televizion, ata janë shprehur se prej muajsh ishin në pritje për të kthyer në AD, ndonse një pjesë e tyre u shprehen se çmimet e vendosura për riadhesim janë të shtrenjta. Operacioni për riadhesimin e shqiptarëve të bllokuar përtej kufive si pasojë e situatës së krijuar nga Covid-19 ka vijuar dhe KCTH-n, ku me anë të një fluturimi nga Vjena në Tiranë janë riadhesuar 82 shtetat shqiptar. Prej sa kohë keni që qëndroni në? Aja 2 muaj. Ju qëndroni të afërmit? Jo, isha turist në Austri. Po qëndroni në hotel? Gjithse kohë? Jo, ke një shtëpi i shoku. Nimet i çik larta, po s'ka gjë, e pranishme është që kena ardhur këtu. 2 muaj e gjys kam në Vjenë. Ku po qëndronit? Po Te vajza. Si ju duken çmimet e vendosura? Po, çmimet tash u mërzitëm atje me ato çmime që vendosen, ashtu ishim detyruar me i bë. 3 javë kishim ne, na ushtu edhe 1 muaj, gati vajtëm 2 muaj. Ku po qëndronit ju? Ne ishim në New York, Manhattan. Pritëm dje në 26 në orën 9 në Frankfurt, erdhëm në Vjenë, po ne gëzohemi në atë parë që erdhëm në vendlindje, se për këtë kishim mall, se guri vend i rënd në vend vet. Po nuk ka si vendi yt, nuk ka si Shqipëria. I love Albania.
Ndërkohë, më herët ambasadorja shqiptare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Floreta Luli, lajmëroi se të gjithë shqiptarët që kanë mbetur të bllokuar në Amerikë për shkak të situatës së COVID-19 do të kenë mundësi që të rikthehen në atë në datën 29 prill përmes udhëtimit me itinerarin New York-Rome, Tiranë. Instituti i Statistikave ka njoftuar ditën e sotme se situata shkaktuar nga pandemia COVID-19 ka shkaktuar në mënyrë të jashtëzakonshme problematika në transportin e udhëtarëve. Sipas statistikave zyrtare, fluturimet e avionëve kanë pësuar një ulje 50% në mars të këtij viti, ndërsa pasagerët me tragete ishin 67% më pak në rënje edhe transporti i mangave. Situata e krijuar nga pandemia ka ndikuar negativisht në mënyrë të jashtëzakonshme mbi transportin e udhëtarëve, njoftojnë stat. Numri i pasagjerëve që udhtojnë me linja detare në mars ishte 67.4%, më i ulët se një vit më parë. Sipas Instatit, në 3 mujorin e parë të 2020-s, kanë udhtuar me linjë detare 125.810 pasagjerë, duke ulur me 17%, krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit 2019. Ndërkohë edhe transporti ajror i pasagjerëve që zë 82.4% të transportit gjithsej të udhëtarëve, në 3 mujorin e parë të 2020-s ishte 15.5% më i ulët, krahasuar me 3 mujorin e parë të 2019-s. Por edhe volumi i mallrave të ngarkuara shkarkuara në porte në muajin mars 2020 është 254.000 tonë, duke ulur 41.2% krahasuar me marsin 2019. Edhe volumi i mallrave të transportuara me hekurudhë në muajin mars 2020 është 2.6 milion tonë për kilometër, duke ulur me 13.8% krahasuar me mars 2019. Në muajin mars të këtij viti, volumi i mallrave të transportit në ajër është 155.6 tonë mallra, duke ulur me 22.3% në krahasim me mars 2019. Në 3 mujorin e parë 2020, me ajër janë transportuar 511.5 tonë mallra, duke ulur 9.5%, krahasuar me 3 mujorin e parë të 2019-s. Numri i fluturimeve të kryera në mars 2020 është 922, duke shënuar një rënje me 50.3% ndaj marsit 2019. Në 3 mujorin e parë të këtij viti, mallrat e eksportuara në rrugë janë ulur 9.5%, krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit 2019. Në të njëjtën periudhë, mallrat e importuara me rrugë janë ulur me 3.8%. Flasim për ndihmën financiare e cila është përcaktuar nga qeveria për të përballuar situatën e COVID-19, ku deri në këtë moment e kanë përfituar 48.000 punonjës. Deri më tani kanë aplikuar 81.266 punonjës, ndërsa tatimet kanë deklaruar se janë refuzuar aplikimet për 146 punonjës. Përfituesit marrin një ndihmë financiare prej 40.000 lekë si pasojë e humbjes së punës në kohë pandemie. Flasim për informacionet ndërkombëtare, pandemia COVID-19 ka ndryshuar katërcipërisht kryeministrin e Britanisë së Madhe Boris Johnson, i cili në fillim deklaroi se britanikët duhet të bëhen gati për të humbur të afërmit e tyre, ndërsa sot ka thënë se ky është një rrezik vdekjeprurës nga i cili mund të kishte humbur jetën. Pas 2 javësh i qëndruar në spital ditën e sotme, ai ka dalë në punë, ndërsa ka deklaruar se masat shtrënguese do të vijojnë edhe për një kohë më gjatë për të humbur dhe për të ulur numrin e viktimave në njerëz. Pas 2 javësh i izoluar në vetmi dhe shtridhit në spital për të trajtuar nga infeksioni koronavirusit, kryeministri britanik Boris Johnson është rikthyer në punë. Duke folur për lehtësimin e mundshëm të masave bllokuese dhe izoluese, ai ftoi britanikët të kalitin durimin për të shmangur, siç tha ai, avancimin e pandemisë, e cila do të hidhte poshtë sakrificat e bëra deri më tani. Kryeministri britanik është rikthyer për të shpjeguar se kurba në Mbretërinë e Bashkuar ka filluar të reagojë pozitivisht, por që gjithsesi sipas tij nuk është ende koha për të lehtësuar masat e izolimit. Johnson tha se ai mund edhe të kishte vdekur dhe se koronavirusi është një armik i padukshëm dhe që vepron në mënyrë të papritur. Dhe ky, tha ai, është një konkluzion nga përvoja ime personale. Për Boris Johnson, ndryshimi i tendencës së kurbës i detyrohet masave të ndërmarra nga qeveria e tij dhe respektimi i izolimit nga ana
e britanikëve. Por kryeministri gjithashtu theksoi se ende kujdesi është shumë i nevojshëm dhe se masat e distancimit shoqëror duhet të vazhdojnë. Kjo është një kohë mundësish dhe gjithashtu kohë e rrezikut maksimal, tha kryeministri Johnson, teksa pranoi se sa e vështirë dhe stresuese është e heqësh dorë nga lirit tona të lashta dhe themelore, madje edhe për një kohë të shkurtër. Ai gjithashtu paralajmëroi se një relaksim i parakohshëm i kufizimeve mund shkaktonte një pik të ri pandemik, i cili sipas tij do të ishte katastrofik, si në planin njerëzor ashtu dhe në planin ekonomik. Deri tani në Britaninë e Madhe numri i përgjithshëm i rasteve të infeksionit është rreth 155.000, kurse numri i viktimave ka shkuar në më shumë se 21.000. Vijon të ulet numri të personave që kanë humbur jetën me COVID-19 në Itali, ku gjatë 24 orëve të fundit, sipas autoriteteve të mbrojtjes civile, janë regjistruar 333 viktima, ndërsa në total kanë shkuar në 26.977 vdekje. Numri i përgjithshëm i të shëruarve është 66.624, ndërsa janë raportuar gjithashtu 1.739 raste të reja për një total për 199.414 vetësh. Ndërkohë në Lombardiu regjistruan sot 1.000 pacient më pak të shtruar dhe 124 të vdekur, pra vetëm në këtë zonë. Ndalemi tek sporti, një tjetër çmim i madh i Formula 1 është shtyrë zyrtarisht, duke bërë që botrori i garave me makina, i caktuar më herët të niste më 12 mars, të shtyhet për më 28 qershor. Ndërkaq gjithashtu dritë në fund të tunelit, pasi shefi Formula 1 ka njoftuar datën kur mund të rinisë kampionati. Kemi ardhur kështu në fund të këtij edicioni, ndërsa gjitha lajmet tona shoqëruara edhe me video mund t'i gjeni në çdo kohë duke klikuar tek shqiptaria.com, partner zyrtari Report Televizion. Mos harroni edhe seksionin Info Covid për lajme të mira dhe informacione nga pandemia globale. Pas pak ju ftoj të ndiqni emisionin 5 pyetjet nga Babaramo, ku sonte janë të ftuar Shpëtimi Drizi, Gen Sulçebe, Gjon Bardhi dhe Albulena Haxhiu. Faleminderit që na ndoqët, shikim të këndshëm në vijim.